Çok riske, top kaybı, şut şansı şimdi. Ceza sahası, şut geldi, ikinci gol. Kikaleshi. Sokol Tikaleshi pas golit të shënuar në sfidën me Francën duke sërë çliruar krejtësisht. Sulmuesi përfaqësuese shqiptar ka gjetur vazhdimisht rrugën e rrjetës edhe te klubi i tij. Akisar Sport dhe në këtë fundjavë la gjurmë në sfidën me Karamburuk, një transfer të cilën skuadra e tij fitoi me rezultatin 3-2. Sokol Tikaleshi shënoi golat e tij në minutën e 22 dhe 27 për çuar sfidën në 3-0 për Akisar Sportin, që më pas vuajti rikthimin e skuadrës vendese, por që vetëm sa ngushtuan rezultatin në 3-2, duke mos e penguar dot Akisar Sportin për të marrë 3 pikët e kësaj sfide. Të fundjavë bëri një paraqitje të mirë dhe Bekim Balej, që dha kontributin e tij në fitoren 4-1 të shtrumit të Grazit ndaj Admiras, një ndeshje javës së 9 kjo në Bundesligën austriake. Sulmuesi Shkodran shënoi golin e dytë për skuadrën e shtrumit të Grazit, duke i dhënë asaj avantazhin në 2-0 në të ndeshje dhe duke çuar në 4 numrin e golave të shënuar në këtë sezon në kampionatin austriak. Më pas shtrumi shënoi edhe 2 gola të tjerë, ndërkohë që mes tyre qëndroi goli vetëm i Admiras. Pas 9 javë të kampionatit, shtrumi i Grazit pozicionohet në vendin e 5 në klasifikim, me 16 pikë të grumbulluara.